6 muaj luft, 6 muaj lajme, raportimet të përditshme dhe në redaksin e lajmeve në A2 CNN. Do të ndajmë sot një bised dhe do të mundohemi të bëjmë edhe një bilanc të gjithçka e ka ndodhur nga 24 shkurti deri më sot me producenten e zhvillimeve ndërkombëtare në A2 CNN, Rosalba Bejdo, mirë se vjen. Mirë se gjej, Denisa. 31 vjet pavarësi, Rosalba, për edhe 6 muaj luft nga nisja e pushtimit rus në Ukrainë. Si e gjen Ukraina këtë përvjetor dhe si po shënohet kjo ditë? De fakt, do të thoja që ky përvjetor i asaj që duhet kishte qenë një ditë feste, Denisa, e gjen në Ukrainën një realitet krejt ndryshe nga çdo të ishte një vit më parë, kur zakonisht me këtë ditë, pra ditën e pavarësisë nga Bashkimi Sovjetik i dominuar nga Rusia, mbizotroi nga parada madhështore ushtarake që tregonin pra krenarinë e Ukrainasve në këtë ditë kaq të rëndësishme. Sot është një ditë është kthyer tani më në një ditë simbolike, pasi përkon me 6 muaj luftë që prej 24 shkurtit kur Rusia pra nisi luftën e paprovokuar kundër fqinjit të vet. Do të jetë një ditë e cila do të shënohet në heshtje që sigurisht bart një vlerë të shtuar tani më në realitetin e ri në cilin gjendet Ukraina, kur nevoja për të festuar, nevoja për të treguar se është një vend sovran dhe i pavarur, për të treguar integritetin territorial është shumë e fortë dhe shumë e madhe tani në vazhdim në një lufte që nuk po një mbarim. Duhet ishte një ditë feste, siç tha, me aktivitete, megjithatë po zhvillohet në kontekstin e paralajmërimeve të shumta nga jo vetëm nga brenda Ukrainës, por edhe nga Shtetet e Bashkuara, të cilat kanë sinjalizuar se Rusia mund të intensifikojë sulmet gjatë këtyre ditëve, ndoshta si represalie për ato që kanë ndodhur gjatë ditëve të fundit. Kujtojmë vrasjen e Darja Duginës, vrasja e ideologut ultranacionalist mik i Vladimir Putin, kujtojmë sulmet e Ukrainës në Krime. Kështu që ka pasur shqetësime dhe frikë se kjo ditë mund të shënohej pikërisht dhe mund të shënonte sulme të intensifikuara të Rusisë, bombardime në qytete të mëdha. Kjo ka bërë që të ketë aktivitetet të kufizuara publike. Kievi njoftoi se do të ndalonte të gjitha ceremonitë e mëdha publike dhe po ashtu qytete si Kharkivi, Mykolaivi apo qytetet e tjera rreth Ukrainës kanë zgjatur shtetërrethimin, kanë njoftuar kufizime. Do të shënohet kështu në heshtje. Megjithatë, gjatë ditës nuk kanë munguar homazhet për të rënët në luftë. Presidenti Zelenski bashkë me bashkëshorten e tij kanë vizituar memorialin për të rënët. Në prag të këtij eventi shumë të rëndësishëm ka pasur dhe një mesazh. Presidenti Volodymyr Zelenski është drejtuar ukrainasve me një fjalim të pasionuar të ndjerë ku ka thënë që neve do të fitojmë luftën, lufta nuk do të ndalet, ka thënë ai, duke sinjalizuar që nuk do të pretendojnë pra të rimarin vetëm territoret e pushtuara aktualisht, por edhe Krimen, e cila është aneksuar nga Rusia në 2014. Ndjekim deklaratën e tij. Më në fund u bëm të bashkuar. Një komb i ri lindi në 24 shkurt në orën 4 të mëngjesit. Rilindi një komb që nuk qau dhe nuk u friksua, nuk u largua, nuk u dorzua dhe nuk harroi. Flamuri duhet të ngrihet kudo ku ka të drejtën të valvis, në Donbas, në Krime. Si e imagjinojmë fundin e kësaj lufte? Në fillim thamë për mes paqes. Tani themi përmes fitores. Ne nuk kërkojmë mirëkuptim të ndërsjellët me terroristët, edhe pse e kuptojmë gjuhën ruse. Ne nuk do të ulemi në tryezën e negociatave të shtyrë nga Afrika apo me armën e drejtuar në kokë. Për ne Ukraina nënkupton të gjithë Ukrainën, të 25 rajonet pa lëshime dhe kompromise. Nuk i njohim fjalët lëshim apo kompromis. Ato u shkatruan nga raketat më 24 shkurt dhe do të ringrihemi në këmbë sado e vështirë të jetë. Nëse nuk doni që ushtarët tuaj të vdesin, largohuni nga toka jonë. Nëse nuk doni që nëna tuaj të qajnë, lironi territoret tona. Këto janë kushtet e qarta. Gëzuar ditën e pavarësisë Ukrainë. Lavdi Ukrainës. Ndërkohë, Rosalba, sot 6 muaj më parë ne njoftuam për nisjen e luftës së paprovokuar ruse në Ukrainë dhe atëherë askush nuk dinte ta thonte se sa mund të zgjaste betejë në terren, por ja që 6 muaj kaluan. A bëjmë dot sot një bilanc të asaj se çfarë ka ndodhur? Nëse mund të thuhet diçka, Denisa, është që kjo luftë ka shkuar ashtu sikundër askush nuk e parashikonte.
Rusia sigurisht kishte imagjinuar një skenar tjetër, e kemi thënë vazhdimisht, e ka nisur këtë luftë duke menduar që do ta vuloste ndoshta brenda pak javë, ka menduar që ushtria ruse e shumë reklamuar deri nga atëherë Putini do të hynte pra fituese duke shpallur fitore në Ukrainë, duke pushtuar shpejt edhe kryeqytetin Kiev, madje edhe mediat të mbajnë mend raportimet e asaj kohe. Flisnin që do të ishte çështje ditësh përpara se Kievi të rrëzohej, të binte pra në duart e rusëve. Nuk ka ndodhur kështu, madje edhe ata që kishin menduar skenarin më të mirë të mundshëm, pra që Ukraina mund të rezistonte gjatë, nuk e kishin parashikuar që rezistenca Ukrainës do të ishte kaq e fortë, ndërkohë që kujtojmë që Rusia është një shtet që ka investuar masivisht e kushtria që ka ekspozuar vazhdimisht kapacitetet e saj ushtarake. Megjithatë, tregoi Putini me luftën në Ukrainë që ushtria vet ishte e papërgatitur për një luftë të tillë, një luftë e plot ku janë mobilizuar mira ushtar që prej 24 gushtit shkurtit, më falni, deri atëherë Putini kishte luftuar në Ukrainë, në Krime dhe më pas në rajonet e pushtuara në Donbas përmes aliatëve të tij. Po kjo ishte hera e parë që trupat ruse futeshin për të luftuar një luftë të plot në Ukrainë, duke treguar edhe mungesën e kapaciteteve dhe paaftësinë e ushtrisë ruse, e cila tregoi se ishte e paorganizuar për të luftuar me ushtrinë ukrainase, e cila edhe me mbështetjen e ndërkombëtarëve tregoi një rezistencë dhe një heroizëm që do të ishte i pa imagjinueshëm. Megjithatë, sigurisht 6 muaj më vonë bilanci i kësaj lufte sigurisht që është bilanc dramatik. Ashtu siç kemi parë vazhdimisht gjatë këtyre kohëve, kemi parë qytete të shkatruara, njerëz të larguar nga vendi, flitet për mbi 6.5 milion të shpërngulur jashtë vendit, 6.6 milion të shpërngulur brenda vendit. Kemi parë qytete të tilla si Mariupoli apo qytetet të tjera rreth Kievit që janë të shkatëruara totalisht. Kemi parë pra bilance që vinë vazhdimisht. Duhet kujtuar, Denisa, që bëhet fjalë për një luftë që vazhdon dhe nga ku është e vështirë të verifikosh raportimet që vinë për bilance, pra nuk ka bilance të sigurta. Megjithatë, në 6 muaj luftë, sipas raportimeve të ushtrisë ukrainase, janë vrarë 9000 ushtarë ukrainas dhe 5500 civil. Raportimet të pakonfirmuar dhe që variojnë nëse i referohemi burime të ndryshme. Megjithatë, sipas burimeve të ushtrisë ukrainase, siç thash, deri më tani ushtria ukrainase ka hezituar të jap detajet e sakta sa i përket humbjeve në radhët e ushtrisë vet, duke si thuash minimizuar ndoshta për të ngritur moralin e ushtarëve humbjet në ushtri dhe duke si thuash paraqitur shifra edhe më të larta për ushtrinë rivale, duke pretenduar pra se kanë vdekur shumë ushtarë rus. Megjithatë, sipas një bilanci të fundit të OKB-s, 972 fëmijë në Ukrainë janë vrarë apo plagosur. Megjithatë, dua të theksoj që bilanci real vlerësohet që të jetë shumë i madh. Fëmijët e vrarë mendohet të jenë mbi 1000, Denisa. Megjithatë, këto janë ato që ka mundur vdekjet e konfirmuara nga OKB. Sipas OKB-s, 5 fëmijë vdesin çdo ditë si pasojë e luftës në Ukrainë. Një bilanc tragjik, do të thoja, që ka pasur një pasoja fatale tek personat e pafajshëm në këtë luftë, ka pasur gjithashtu dëmtime të infrastrukturës arsimore, 1 në 10 shkolla janë shkatëruar, ka pasur spitale të shkatëruara, kemi parë kriza humanitare që kanë lindur dhe që po zhvillohen aktualisht në qytete si Mariupoli, Sevastopoli, në lindje, ka pasur pra gjithato në situata të vështira në rajonin e Donbasit, ku qytetarët vuajnë mungesën e ushqimeve, vuajnë mungesën e ujit. Si që shohim dhe nga grafika, 75.000 ushtarë rusë vlerësohet të jenë vrarë ose plagosur në konfliktin në Ukrainë. Rusia ka qenë gjithashtu hezituese të japë shifrat të sakta sa i përket humbjeve të ushtarëve të vetë. Në një deklaratë që ka publikuar, deklarata e fundit që ka dhënë pra të dhëna sa i përket humbjes në radhët e ushtrisë, ka qenë muaj më parë kur fliste për 1500 ushtarë të vrarë, që edhe kjo në atë kohë konsiderua si një deklaratë e rrallë, pasi Rusia nuk flet zakonisht për humbje. Ndërkohë që tani vlerësohet që ushtarët e vrarë në Ukrainë të jenë shumë, pati një bilanc mbi 15.000 të vdekur pak muaj më parë, mbaj mend që ishte edhe i konfirmuar nga Pentagoni. Tani besohet të ketë shkuar diçka më shumë. Megjithatë, ka ajo që është e sigurt, është që humbje ka në të dyja palët.
Dhe ndërkohë që vëmendja është përqendruar ditët e fundit të Rosalba tek ajo çfarë po ndodh rreth centralit bërthamor të Zaporizhjas, Rusia ka avancuar në këtë muaj kryesisht në lindjet e Ukrainës duke korrur disa fitore megjithatë edhe në jug. Çfarë ka fituar në fakt Putin nga kjo luftë deri më tani në 6 muaj? Është e vështirë të flasësh për fitore, Denisa, edhe nëse ka fituar Putini ato pak territore që ka fituar, i ka fituar me një kosto teje të lartë të cilën nuk do ta kishte imagjinuar. Nëse do të përmendim fitoret në terren, do të kujtojmë fitoren e mundimshme në Mariupol, për cilën ju desh trupave ruse të pësonin humbje të konsiderueshme, të luftonin për muaj me radhë para se të merrnin më në fund Mariupolin. Do të flisja sigurisht për fitoret në lindje, siç e tregon dhe harta, zonat me të kuqe, Denisa, janë territoret që janë të pushtuara tani më nga trupat ruse, ai rajoni i Luhanskut në Donbas, ka pasur gjithashtu përparim në rajonin e Donetskut, shohim që kanë vetëm një zonë të bardhë aty që nuk është në kontrollin e forcave ruse, Mariupol gjithashtu, Melitopoli, Krimea e aneksuar në vitin 2014, rajoni i Kherson që është një prej të parëve që ra në duart e rusëve. Ndërkohë që ofensiva ruse është përqendruar që prej muajit mars në rajonin lindor të Donbasit, pasi forcat ruse njoftuan pra se nuk synonin më të pushtonin Kievin dhe se do të përqendroheshin, do të përqendronin ofensivën e tyre atje. Ka pasur një përparim të forcave ruse në Donbas, për të thënë që gati sa nuk është pushtuar i gjithë territori Luhansk dhe Donetsk. Megjithatë ka pasur një përparim edhe më të ngadalë në zonat jugore, në Kherson, në Mariupol është përpjekur, ka pasur bombardime në Odesa. Megjithatë në këtë zonë rusët duket se nuk po deportojnë dot, Denisa, nga rezistenca e fortë e Ukrainës, e cila tani më është hedhur në kundër ofensiv. Kemi pasur pozicionet e rusëve në jug të vendit janë më të paqëndrueshme se ato në lindje, ku duhet thënë që është përqendruar edhe forca kryesore, ndërkohë që në jug kemi parë sprapsje nga ana e forcave ukrainase, kemi parë ukrainasit të deportojnë pranë Khersonit, të largojnë trupat ruse nga disa qytete si Melitopoli. Kështu që duhet thënë që nëse Putini ka arritur ndonjë fitore modeste në Ukrainë, e ka arritur me një kosto shumë të lartë. Nuk mund të flitet për fitore, nuk mund të parashikohet se si mund të vijojë kjo luftë tani. Megjithatë, ajo që pyesin të gjithë është në vazhdimin e ngjarjeve të fundit që kanë ndodhur, Darja Dugina, vrasja, sulmeve në Krime, se si do ta shfrytëzojë Putini këtë gjë. Ka shumë që analistë që ngrenë pikë pyetje nëse Rusia, mediat e së cilës po i mëshojnë shumë vrasjes së Darja Duginës, që siç thash është vajza e aleantit të Putinit, i cili mund të ketë qenë shënjestër e sulmit, ndoshta Putini mund ta shfrytëzojë këtë për të vitalizuar ofensivën e tij në Ukrainë, ndoshta për t'i dhënë hov asaj që e quan luftë patriotike, pra dhe siç u tha edhe gjatë homazheve të zhvilluara për Duginën, që Rusia duhet ta fitojë këtë luftën për liri dhe mbase mund t'i shfrytëzojë këto zhvillime të fundit pikërisht për të intensifikuar fushatën e tij. A munden po ashtu ekspertët të Rosalba të bëjnë një parashikim sa e sa herë kemi thënë edhe ne, jo vetëm se sa do të zgjasë lufta, por edhe se si Ukraina do të rimarë territoret e saj, meqense është hedhur ditët e fundit në kundër ofensiv duke pretenduar madje e duke u zotuar jo më larg se sot presidenti Zelenski se do të rikthej kufijt e para 2014-s ku përfshihet edhe Krimea aneksuar. Është e vështirë të parashikohet tani më shumë se kur se sa do të jetë kohëzgjatja e kësaj lufte, e cila duhet të thënë që tani më është në një pikë të vdekur. Denisa, nuk ka pasur zhvillime të rëndësishme nga asnjëra palë. Ushtria ukrainase vazhdon të jetë e motivuar pikërisht për faktin se po lufton në tokën e vet, po mbron pavarësinë e vet, ndërkohë që shohim një ushtri ruse që është gjithmonë më e demoralizuar, është gjithmonë më e sfilitur përballë rezistencës së fortë të ukrainasve. Megjithatë, pavarësisht se kemi parë këtë mungesë të aftësisë apo organizimit të ushtrisë ruse, nuk ka sinjale nga Vladimir Putin se lufta mund të ndalet apo mund të ketë një pikë mbarimi. Putin duket i vendosur të vazhdojë pavarësisht të kostove që do të marrë përsipër. Ajo që shpreson ndoshta presidenti Vladimir Putin, pasi të gjithë analistët janë të mendimit se lufta do të vazhdojë edhe për shumë gjatë, siç duken ngjasat me zhvillimet aktuale, Vladimir Putin shpreson që perëndimi do të lodhe duke mbështetur Ukrainën, pasi siç e dim suporti i perëndimit, suporti përmes ndihmave ekonomike, përmes mjeteve ushtarake ka qenë decisiv
për rezistencën e fortë të Ukrainës. Putin i po shpreson tani më që lufta do të hyjë në një fazë të re dhe që do të jenë muajt e vjeshtës, muajt e dimrit ku pritet të jenë tetë të vështirë edhe për Europën, e cila fal sanksioneve të vendosura Rusisë po përballet me kostot në shtëpinë e vet, do të përballet, kemi parë paralajmërime të vazhdueshme për një dimër të ashpër me krizë energjetike, me rritje të çmimesh dhe këto janë pasojat pikërisht të mbështetjes që i afruan Ukrainës. Tani më Putin po shpreson që duke i ndjer, duke e zgjatur luftën, duke i bërë dhe pasojat më të ndjeshme për Europën, përmes asaj luftës gazit që dhe energjisë që deri më tani duhet thënë që fitues është Putin në këtë pikë, po shpreson që edhe mbështetja e perëndimit të dobësohet dhe ndoshta të ketë një avantazh në luftën në Ukrainë duke avancuar më tej. Ko më parë, Rosalba, kemi thënë se nëse Putin merr lindjen, me kaq do të mjaftohet, por a ekziston ende, a qarkullon ende ky skenar edhe mes analistëve se do të mjaftohet me lindjen e Ukrainës tani për ta bërë atë pjesë të Rusisë, sikurse tentoi të bënte në 2014-ën me Krimean, duke shpallur një gadishull të pavarur e pjesë më pas të Rusisë, e më pas vite më vonë do të mund të rikthehet përsëri Ukrainës, ka ende të tillë skenare? Mendimi i përgjithshëm, Denisa, është që Putini, nëse do të shënojë avantazhin e kërkuar apo fitoren e kërkuar në lindje, nuk do të ndalet me rajonin lindor, në pikën ku është lufta tani. Kemi parë edhe një Ukrainë në pozita krejt të ndryshme, Denisa, ndërsa më parë flitej për negociata, flitej për një armpushim, flitej për nevojën e një marrëveshje, për nevojën e kompromisit. Kemi parë një president ukrainas gjithmonë më sfidues në deklaratat e tij të fundit, ka thënë që Ukraina nuk është më e gatshme të bëj kompromise, nuk do të bëj asnjë lëshim, siç tha edhe në deklaratën e sotme. Gjërat kanë shkuar shumë lart, kostot janë shumë të larta tani për të ndoshta për të shpresuar në një zgjidhje në tryezë, të paktën momentalisht të konfliktit. Kemi parë një Ukrainë që është hedhur në kundër ofensiv, siç e the edhe ti, Denisa, e cila tani më po synon jo vetëm territoret e pushtuara që prej luftës së nisur në 24 shkurt, por edhe territoret e pushtuara më herët në vitin 2014 si Krimen, diçka që sinjalizon që konflikti jo vetëm që nuk do të ndalet, por ndoshta do të ketë një përshkallëzim të mundshëm. Rusia e ka thënë vazhdimisht dhe ja ka dhënë mesazhin e qartë Ukrainës, nëse do të shënjestrohet Krimea, atëherë Ukrainën do ta pres dita e gjykimit. Megjithatë, duket se gjithmonë më shumë kemi parë gjithmonë më shumë shpërthime sulme në gadishullin e Krimes, duke treguar se tani më Ukraina po guxon jo vetëm të mbrojë pra territoret, por edhe të çlirojë territoret e pushtuara më herët. Kemi parë që edhe perëndimi duket se po e mbështet tani Ukrainën në qëllimin dhe ambicien e vet, pra pikërisht për të rikthyer integritetin territorial, për të rimarr vendin e vet në të gjithë tërsinë e tij, siç ishte para kufive të 2014-s. Kështu që do të thoja që konflikti ka përshkallëzuar tani më, Denisa, prej disa kohësh nuk flitet më as për negociata, as për paqe të arritur në tryezë, kështu që siç tha edhe sekretari i përgjithshëm Jens Stoltenberg në deklaratën e tij për pavarësinë, ndoshta konflikti do të marrë fund në tryezën e negociatave, por sigurisht që do të përcaktohet në fush betejë. Falenderoj Rosalba që na bëre një përmbledhje të këtyre 6 muajve zhvillime në fush betejë mes Rusisë dhe Ukrainës. Faleminderit, Denisa.